kupton? Kurse momenti që ti del nga shtëpia, as më merr rrugës, as kur unë shkam, them, ore, a do me atë ditë kjo për mua apo jo? Po, normal, normal. Kaq e pa interesume qeka kjo për mua që duhet me marrë unë me i kërku këset llogari? Jo, ajo është normale, ajo është normale, që se unë dal po jam këtu, erdha këtu, bëra kafe, a mirë, me kë je, me Juelën, Gimën dhe Gretën, si po ja kalon mirë, nga jeni ulë tu këte edhe, a mirë të rrevet, që do bësh ma vonë, mirë shpirt, hajtë kalosh mirë, njohemi ma vonë. Kaq. Po, kaq normal, është vlerësim, është edukat. Jo, një bon edhe pyetje, ha, mirë? Në qoftë se, nga këtu, nga shtëpia, Po. deri ke kafja, është ajo që më ka marrë ke shtëpia, rrugë, kur është ulë, unë nuk e kam fare problem pastaj me marrë ajo, Ha, mirë? apo mos me marrë kur qënë te kafja, se marrë unë telefon. E di si ja fiton zemrën një mashkull një femër mënyrë me dasht shumë të lehtë. Moj, kot nuk ka dalë shpreha, femra fut shejtanin në shishe. Për zotin. Po pra, po jo shejtanin si puna jonë. Ruhemi shumë. Jo, jo. Jam i rrafur nga këto gjëra. Disa ke idenë sa i rraf jam nga këto muhabet. Ma shumë se ç'ta merr mendja. Po, jo, unë s'të... A thash gjë? Jo, po e them. Po e them. Ama, ti the kështu, po Joni e pyet edhe mas një gjysore, e bën dhe një pyetje tjetër. Ha, mirë? Për të jetë i sigurt, Po, pra, Qeka xheloze. Po do të më Ai pranon vete. Do të kombu. Jo, shik duhet me qenë, unë jam ere. Jo, Unë e kam pas partnerin shumë xheloz. Nëse i një Shumë xheloz. Aron fjolla? Pra të zot shumë, shumë. Shumë xheloz. Ama, e kompensonte Po jo, me unë s'kam dashuri. qenë, unë jo. Po s'ka lënë hapësira, ja xheloz sa ka qenë ai. I ke pas hallë dhe llogari. Po nuk më bezdiste, nuk më bezdiste se unë nuk jepsha kurrë motiv. Kupto? Por unë kisha dilsha vetëm, për shembull më thote mu jo, me shku në diskotek, jo, s'ke për shku. Në fillim, edhe unë qa boja, ah, okej, në rregull. E, ky u afru shumë, do me thënë, e kështu, edhe pastaj më la. Isha okej unë. Varet, Kupton, po nuk i pra kam është bo kur fillimi, skena. pastaj ndoshta dhe A shke fitu me ndryshon. besim.